ju prezentojmë diçka tjetër. Një iniciativë vërtet shumë të mirë dhe shumë interesante. Gjithë juve që keni rroba, rroba të cilat janë të përdorshme për fëmijë, për të rritur, mund t'i dërgoni në qendrën bamirësisë ose më mirë të themi në një dyqan që i kushtohet bamirësisë, Tesha Vezha. Loriki ka qenë sot në këtë dyqan dhe nga atjena ka sjell një intervist me vajzën e cila qëndron aty, është Janina, dhe ju do të mund të mësoni gjithë shka rreth kësa iniciative dhe sa në fakt njerëzit kanë qenë të gatshëm të bashkëpunojnë në mënyrë që të ndihmojnë të tjerët. Përshëndetje, jemi në Prishtinë në një lokal, mund të quajmë butikë, ndoshta, por është i veçantë, shumë i veçantë, edhe për nga çmimet, por edhe për nga qëllimi. I krijuar nga Fondacioni Aksioni për Nëna dhe Fëmijë, është kjo Tesha Vesha, që po e shihni, ofron rroba me çmime shumë të lëvërdishme. Ne kemi rrëfyer edhe më përpara për ata, por meqense janë në një lokacion të ri, më tepër detaje do t'na jep Janina, që është e ngarkuar me këtë punë. Përshëndetje Janina. Përshëndetje Lerek. Faleminderit për vizitën. Lutem, Tesha Vesha, si po ec puna? Sidomos po them, po pyes, meqense jeni në një lokacion të ri tash, është muaj i tretë vetë. Puna po ec njerëzakonisht mirë, domethënë kemi pas pritje shumë mirë prej komunitetit ton. Si ati filantrop dhe jo filantrop, mirë po për qëllimin të cilin e kemi pas, kur do që ka marrë vesh, dhe më thëmë për çka shërben këj dyqan, shumë qytetarë të Prishtinës kanë dhuru roba, kanë orë njëtën kohë dhe kanë bli roba, dhe më thëmë blirja robave është pjesa më rëndësishme në fakt e këti dyqani, kështu që po e kemi një bashkëpunim të vazhdueshëm me qytetarët e Prishtinës, dhe më thëmë është një proces që nuk ndërprejt, nuk është një projekt afashkurtër, por jetë gjatë, dhe më thëmë, por shkanë shumë mirë, jemi shumë të knaqëm edhe shpresojmë që trendi të vazhdoj të rritet. Po e di njërës lokalin në ri, natyri se vje njëri për hapët informacioni, ju kontaktojnë format të ndryshme, por kur në dronë lokacion, pra, s'ka shkëputje, pa marë parasyr që keni ndru lokacion? Shkëputje të aktiviteti nuk ka pas, ndërsa ne vazhdimisht në Facebook dhe në portalet e tjera ku kemi, dhe më thënë, mundësi që ta publikojmë ndrimin e lokali që jemi tash me lokacion të ri, na e bëjmë atë, mirë po edhe qytetarët sa në thiren ose në shkruaj në Facebook, në faqen tonë në Facebook, na i tregojmë ku gjendemi me lokacion edhe se i mirëpresim çdo ditë të javës. Të doja tash na demonstrosh, na tregosh pak se çfarë mund gjejnë gjithë ata që mund vinë këtu për të blerë. Por ata për të që vinë për të dhuruar mund durojnë çfarë do që të duan apo jo? Po, sigurisht, më thënë, na përveç rrobave, pra si për të rritur edhe për fëmijë, na pranojmë edhe lodra për fëmijë, pranojmë pajisje të ndryshme shtëpiake, mundësisht pajisje të cilat i zë dyqani. Kemi pas donacione si për shembull tepih të ndryshëm, gota, servise të ndryshme përveç rrobave dhe lodrave që kemi pranuar. Në këtë pjesë mundeni më pa, domethënë ka mjaft diversitet të rrobave, ka palta për gra, ka këmisha, ka bluza të ndryshme, kemi pantallona, kemi pastaj për dhomat e gjumit, kemi produkte të ndryshme të cilat vazhdimisht ndrohen, domethënë asnjëherë nuk gjen produktet e njëjta. Gjithashtu edhe pjesë rëndësishme e variacioneve që kemi në dyqan është java e dizajnerëve ku dizajner japin nga kreacionet linjat e tyre, dhe më thonë krijimet e veçanta. Ka një abderi më tash? Po, sigurisht kemi pas Bes nga New York, ka dhuru komplet linjën e saj të rrobave të ne për qëllimi bamirësie, ka dhuru Ylka Brada, ka dhuru Menakone, dhe më thëmë fabrika e fustaneve nga Gjilani, edhe ndërsa donacionë matë madhë që kemi prideri tash ka qenë prej së Sprint, ku kemi pranu 10 paketa me trenerka, me roba të reja të papërdorura, ende ka në etiket, nëse vazhdojmë këtë pjesë në këtu mundurim i pa. Po, në këtë pjesë? Po, dhe më thëmë si që mundurim i pa, janë të paveshura, janë të reja, janë me kualitet shumë të mirë, mundet me egzistu që ndë njëra për këtyre ka një defekt jashtëzakonisht vogël që asë nuk vrehet, mirë po është një donacion shumë i madhë që ka bo një ndryshim shumë madhë edhe në mirëqen e dyqanit, dhe më thënë duke i nëndimuar që ta kemi një imazh matë mirë që nuk shesim vetëm rroba të mbajtura, por edhe të reja me çmime simbolike. Çmime me të vërtet simbolike, ato që fa nuk i gjenë në dyqane, asë në Prishtinë, asë kudo në Kosovë, 3 euro, 5 euro, 1 euro, këto e në qmime, tani pse janë të reja? Po, nuk ka rëndësi pse janë të reja, dhe më thënë qëllimi është që kushtet që ka nevoj të blej roba, mirë po ndështë adhe nuk i ka kushtet, përvec se na përfitojmë prej shqitjes të tëre, na do të me mendu, dhe më thënë që ti shërbejmë edhe një shtresë të saktuar shëqëris e cila ka nevoj të blej roba me qmime të lira simbolike.
Po shohim edhe në pjesë tjera të dyqanit, ndoshta të tjera lloje veshjeve që dikush nga shikuesit potencialisht do të filloj të pëlqej dikujt diçka dhe do të vij. Po, shpresojmë se do t'i pëlqejnë. Do të thënë, përveç rrobave të përditshme, kemi edhe fustana, kemi funda, kemi rroba pak më solemne, kështu që ka mjaft variacion. Për burra po më duket po shoh pak më pak se sa për gra. Pse? Për burra ka më pak se burrat po dhurojnë rroba më pak. Kështu që na mundemi me shit ato që i pranojmë si donacione. Na siç thash edhe më herët çdo ditë javës pranojmë donacione edhe i ftojmë qytetarë vazhdimisht që nëse u bjen rruga ose thjeshta planifikojnë një ditë që rrobat në ndryshim të sezonës ose që nuk i veshin më që nuk ju bëjnë më tamam, ti sjellin te ne, na ju ndajmë një certifikat falënderimi për donacionin edhe të bëjmë të ditur edhe përmes rrjeteve sociale her pas here, edhe thjesht të bëjmë mirë për shoqërinë tonë. Pra, sikur e tham, gjithkush mund dhuroj çfarë do që mendon se mund ta dhuroj, ose që nuk ju nevojitet në shtëpinë e tyre në një farë forme. Po, vetëm kërkesa jone vetme është që të jenë rrobat e pastërta. Kjo shenjë respekti si për neve, po edhe për blerësin, domethënë që vjen në dyqanin tonë. Në këtë fazë na ende nuk kemi pajisje lartëse pastruese për rrobat që i sjellim këtu, andaj domethënë kjo është kërkesa jone minimale për donacionet që i pranojmë. Përndryshe, tash jemi në rritje të dyqanit, jemi me lokacion të ri, më të madh, donatorët po na bashkohen, po i bashkohen kauzës misionit ton, edhe së fundmi kemi pas edhe kompaninë internet Gekos që ka dhuru në formë donacionit arkën fiskale. Për javën së ardhme ne domethënë do të bëjmë shitje me arkë fiskale, edhe vazhdimisht domethënë jemi në përmirësim të shërbimet që ofrojmë për qytetarët. Një dëshmi që puna që keni nisë ju si fondacion në këtë projekt informuese për shëndetin e gruas që i kemi në Kosovë. Shkojnë për blerjen e pajisjeve mjekësore për klinikën ginekologjike dhe neonatologjike, dhe më thonë si blerjen e inkubatorve, për fëmijët vegjël të përsalindur, blerjen e fotolampave, monitorve kardiopulmonar, blerjen e medikamenteve shumë të nevojshme si surfaktanti. Na jemi të vetmit që furnizojmë nevojat nacionale me këtë medikament që është shumë i nevojshëm për zhvillimin e mushkrive të bebat e lindura para kohë. Bile javën e kaluar kemi sjell një donacion prej 150.000 dollarësh në vlerë në klinikën ginekologjike. Edhe projekti i katërt, i cili financohet prej shitjeve të këtij dyqani, është zhvillimi i projektit të transportit neonatal. Do të thonë jemi duke zhvilluar një sistem referimi ku foshnja që ka nevojë për transport vijnë në pikën referente në Prishtinë, të kenë ambulantën e tyre, e cila e mbështet nevojat e tyre shëndetësore, edhe me u siguruar që ato vijnë në gjendje të mirë, të stabile në pikën në Prishtinë dhe më pas të trajtohen këtu. Që të mos ju marrë shumë kohë, po mundohëm që të përshkryojmë sa më shumë nga ajo çfarë mund të gjej një klient, po quaj potencial, pra nuk janë vetëm rrobat, por mund gjesh shumë çka tjetër, gjithçka që mund në fakt të dhurohet, madje edhe libra, që nuk është diçka shumë shpesht. Njerëzit dhurojnë libra. Po, njerëzit po dhurojnë libra, por edhe po blejnë libra. Kemi libra shumë të mirë, kemi studentë që vinë edhe pyesin se çfarë lloj botimesh janë, kemi libra shkollor, kemi libra, këto një koleksion është i Petro Markos, një gjysëm koleksion për dashamirët e librave, besoj që kjo është në interes shumë të madh sepse i gjejnë këtë gjysëm koleksion me qenë shumë të lirë dhe mundën me shtu një librarinë e tyre. Mirë po, ne po gëzohemi që qytetarët njëtën kohë po dhurojnë libra, po njëtën kohë edhe po blejnë. Është një shenjë shumë pozitive, një trend pozitiv që na e vrejmë këtu. Dhe shumë më tepër se kaq që mund të blehet me çmime krejt arsyeshme. Aktualisht në këtë moment, cili është çmimi më i shtrejtë, cili është çmimi më i lirë këtu? Çmimi më i lirë është 20 cent. Varet tash mundet me qenë ndonjë rrëp, mundet me qenë shall ose diçka tjetër, ndërsa çmimi më i shtrejtë është 5 euro për këto artikuj që kanë ardhur donacion nga Sprinti.
5 euro çmimi më i lartë që mund të bletë kush diçka. Unë më të vërtet po ju uroj shumë suksese, por patjetër të kërkoj që ta bësh një ftesë për njerëzit filantrop që të dhurojnë ato çfarë nuk ju nevojitet. Jam shumë i sigurt se në çdo shtëpi tonën ka diçka që nuk e përdorim. Po. Juftojmë që të dhuroni rrobat e juja. Na jemi këtu të hapër dhe ju mirëpresim çdo ditë javës prej orës 10 deri në 6 në mbrëmje, edhe të shtunëve prej 12 deri në 4. Çka kemi filluar tash një aktivitet të ri është çdo dy javë të shtunave ne vim tesha vesha vjen te dera. Shkojmë dhe mbledhim rrobat nga shtëpitë e qytetarëve, ata që nuk kanë mundësi me sjell te dyqani jon. Kështu që më kriju një lloj lehtësimi për qytetarët e Prishtinës dhe ata të cilët dojnë me ndihmu këtë mision. Kështu që ju mirëpresim të na kontaktoni përmes faqes Facebookut, në telefon dhe pastaj mirëmi vesh për detajet se si mundën të bëjmë pjesë e jona. Absolutisht. Falenderoj shumë për kohën, Janina. Suksese në punë. Falenderoj. Mi së ndërruar, konsiderojni mundësin për të ardhur këtu, do të gjeni diçka, por edhe nëse nuk do të gjeni çfarë kërkoni, mund të jepni diçka çfarë nevojitet për këtu, një lokacion i ri. Ka Prishtina, qendra Prishtinës, në drejtim të Gërmis, këtu si kur thonë të gjithë e njojnë hapsiren, afër shtëpise e Dona Lalloshit. Kështu që kolaj për të gjetur dhe uroj që do të kaloni kotë mirë të pakten për të artu në një vend ku e dini se bëhet punë për të ndimuar njerëzit që ka nevoj. Ke ishte një raport për Radio Televizionin 21, ju vazhdo një tjeni edhe më teme ne.